Vitoria është nëna më e famshme e Strëmbecit. Pse do thoni ju? Se Vitoria ka një gomaric. Ha, ta di njëra kështë sjellë, gjë tani mbajta katër e rujë. Që pa gjitha spinaqi. Dhe kur e shikojnë Vitorin me gomaricën turistët, çmenden fare. Hë? Një fugon me italianët, do të them edhe të tërë me telefona kështu. Duke bërë Thash, foto. Do t'i bëj një qeskë, thash unë, t'ja vë preparat, ja jena nga një lekë së shkretë gjënë. Sa e rëndësishme është gomarica për ty kështu Për në mua fshat? shumë e rëndësishme, edhe bela e kam, se kur shkoj në Greqi s'kam ku e lë. Të shkoj. Po ku e lë? Atje në kasolle dhe veni edhin këto gratë, u them. Me radhe, kur i ka ju në shkjo, kunata, Lekja. Po, Lekja po e kam- emër i ke vënë gomaricës. Po s'ka emre shkreta, nuk e kam Po në sa ke emër. vënë një emër? S'e kam në emër. E ve që thua ti. E Më bëm. duhet për të dashur. S'kisha dru ndim dhe një bie dru. Po, E po. mbush një me dru dëng, ande me ata në bregut. E bëm vetë drut. Vet, me spati bënje. Qa orë e zgjohesh të mëngjes që fillon punën? Pra 7 çohem. Aha. Që ngrinë roba, pa jo se fle. Pa. E, Pastaj tani punoj me ditën. Kemi mbjell gjithë ato gjëra. Vazhdon punon. Sa vjeç u bëre? 7 qile që pujka kam mbjell. Sa? 7.